U rrezikut mbilumin madh vjen të jetë në rrezikun e shëmbjes totale të saj nga momenti në moment, pavarësisht projekteve për ta shpëtuar atë. Rreshtet e shiut nuk po favorizojnë as pak shpëtimin e këtij monumenti kulturor të kategorisë së parë. Mosnisja e zbatimit të projektit emergjent të miratuar nga qeveria shqiptare që në muajin mars të këtij viti për restaurimin e këtij monumenti sodhi reagimin e aktivistëve të shoqërisë civile. Aktivistja Elsa Sula tha se në kushtet që ndodhet ura e zogut është më e rrezikuar se kur dhe askush nuk jep informacion kur pritet të nisë puna në teren për shpëtimin e saj. Për gjatë këtyre 8 muajve pritje, jemi drejtuar disa herë me kërkesa për informacion Ministrisë së Kulturës dhe Institutit Kombëtar të Trashëgimisë Kulturore, të cilët vazhdimisht përgjigjen se janë në proces të nderimi, por asnjëherë nuk na kanë bërë me dije a fatet e nderimit dhe kur fillon ndërhyrja. Aktivistët paralajmërojnë kallëzim penal për të gjitha institucionet përgjegjëse të cilat vijnë të heshtin për këtë monument të trashëgimisë kulturore. Kjo urë që ju shikoni sot këtu, nuk është një urë që porrëzohet për shkak se ajo nuk mund të qëndrojë në këmbë, por është kjo urë që porrëzohet për shkak të babëzisë dhe të papërgjegjësisë shtetërore që lejon firmat të vazhdojnë të gruajnë edhe sot e kësaj dite në këtë kohë me shi të marrin inertet poshtë kësaj ure. Dhe për gjitha këto fakte që ne i kemi ngritur her pas here, ne kemi gati kallëzimin penal. Ura me 6 harqe e gjatë 500 metra u ndërtua nga mbreti Zog në fund të viteve 20 të shekullit të kaluar.